Ndeshja Zvicër-Serbi, shoku i Xhakës zbulon detajet, ja çfarë më tha pas fitores. Mario Senolli, menaxher futbollistësh, tregoi për mediat se ishte moment shumë emocionues kur takoi Granit Xhakon pasi kujfundit veshi fanellën me mbiemrin Jashari pas mbarimit të ndeshjes Zvicër-Serbi. Fjala e parë që futbollisti i tha pasi e takoi ishte jam shumë i lodhur vlla dhe më pas përjetimi i gëzimit për një ndeshje që ishte shumë e rëndësishme. Xherdan Shaqiri ishte po i njëjti që i bëri gol Serbisë edhe para 4 viteve kështu që gëzimi ishte dy fish. Në përfaqësuesen e Zvicrës luajnë lojtarë me prejardhje shqiptare përfshirë Granit Xhaka dhe Xherdan Shaqiri me prejardhje nga Kosova dhe Ardon Jashari me prejardhje nga Maqedonia e Veriut. Ndeshja midis Zvicrës dhe Serbisë u përshkrua me tensione midis kapitenit të Zvicrës Xhaka dhe lojtarëve të Serbisë që ishin në fush, por edhe ata që ishin në bankë rezervë. Zvicra arriti të eliminoi Serbinë nga Kupa e Botës duke kaluar kështu fazën e grupeve dhe tashmë do të përballet me Portugalin në 60 dhjetor në raundin e eliminimit direkt.